Tenderi i Bashkisë së Tiranës që kishte si objekt rikualifikimin urban të bllokut që kufizohet me bulevardin Bajram Curri, bulevardin Petronini Luarasi, rrugën Taulantia dhe rrugën Alidemi, ka përfunduar në Komisionin e Prokurimeve Publike. Ankesa është regjistruar ditën e hënë dhe denoncimi është bërë nga kompania pjesëmarrëse në garë Curri që kishte dhe ofertën më të mirë, por që u skualifikua nga gara. KPP nuk ka publikuar ende ankesën e plotë të subjektit në fjalë, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që arsyet jenë kriteret e vëna në tender. Për projektin do të shpenzohen 270 milion lek ose 2.3 milion euro, ndërsa për të kishin shfaqur interes 10 kompani. Bashkia Tiranë ka skualifikuar 7 ofertat më të mira për të shpallur fitues Bashkimin e Operatorëve që përbëhet nga liçeni 7 dhe Balili Construction, që kishte kërkuar sa 77% të vlerës së tenderit për të realizuar punën. Ndërkohë, subjekti Curri, që kishte dhe ofertën më të arsyeshme me rreth 511.000 euro më pak se fituesi, është skualifikuar nga gara, pasi sipas institucionit që drejtohet nga Erjon Veliaj nuk ka deklaruar dy punonjësit hidraulik në formularin vetëpërmbledhës, si dhe nga tre mjetet eskavator të kërkuara ka deklaruar vetëm dy.